Misioni i Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit, të cilës janë shqetësuar shtimin e rasteve të përdhunimeve dhe shkallën e ulët të dënimeve që u shqiptohen autorëve të këtij krimi. Një raport i këtij misioni me titull Vlerësimi i trajtimit të rasteve të dhunimit nga sistemi i drejtësisë në Kosovë, që përfshin periudhën ndërmjet muajit gusht të vitit 2019 deri në fund të vitit 2021, vërej se shumica viktimave janë të mitura. Sipas Euleksit, gjatë periudhës së vëzhgimit, në policinë e Kosovës janë raportuar 228 raste të përdhunimit, 35% prej tyre në Prishtinë. Kiara Taljani nga misioni Euleksit tha se shqetësuese mbetet shkalla e ulët të dënimit të autorëve të përdhunimeve. Sentences in rape case indicate to perpetrator that they can get away with almost no consequences. Dënimet në rastet e përdhunimeve tregon se përdhunuesit mund të shpëtojnë gati pa asnjë pasojë, duke u vështirësuar kështu viktimave që raportojnë rastet e përdhunimeve. Misioni ka analizuar 36 raste, 16 ishin me aktgjykime liruese dhe në mesin e 20 rasteve të dënimeve, më shumë se gjysma ishin në kohëzgjatjen minimale të dënimit sipas ligjit, tha ajo, duke analizuar se arsyeja kryesore mos ndjekjes së rasteve të përdhunimeve apo dënimeve të ulta mbetet mungesa e provave të mjaftueshme të dhunës fizike dhe ndryshimi i deklaratave nga viktimat. Sipas raportit, kriminalizimi i veprës penale të përdhunimit në Kosovë ka shënuar përparim të dukshëm me afrimin e standardeve ndërkombëtare, duke krijuar kështu një kuadër ligjor më të fortë për ndjekjen penale të kësaj forme të krimit, por në terren situata është ndryshe. Relevant institutions have justified the observed delays based on an insufficient number of prosecutors. Organet përgjegjëse kanë arsituar vonesat me mungesë të numrit të prokurorëve, psikologëve që intervistojnë viktimat e mitura, kohën e duhur për mbledhjen e fakteve, vonesat në ekzaminimet dhe mungesën e një protokolli të përbashkët të cakton përgjegjësinë së cilit institucion tha zonja Taljani. Shefi i misionit të Euleksit në Kosovë, Lars Gunnar Wigemark, tha se dhuna seksuale nuk është çështje private. The initial treatment of victims of sexual violence is essential. Trajtimi fillestar i viktimave të dhunës seksuale është thelbësor dhe të mos harojmë nuk ka vetëm dhunë ndaj grave dhe vajzave. Burrat dhe djemt janë gjithashtu të ekspozuar ndaj dhunës dhe abuzimit seksual, tha ai. Presidenti i Kosovës, Gjosa Osmani, tha se është shqetësuese rritja rasteve të raportuara në polici si përdhunime. Do të doja të besoja shumë se njëra nga arsyet e rritjes së këtij trendi është vetëdijsimi i grave dhe besimi i tyre në institucione për të raportuar këto raste. Por të dhënat nuk na mundsojnë një përfundim të tillë. Presidenti Osmani tha se gjithashtu shqetësuese mbetet te zgjatja procedurave nga kallëzimi penal deri te ngritja e akuzës. Trajtimi i tillë nga institucionet hetuese, ndjekëse dhe gjykuese duhet të marrë fund. Rastet e dhunimeve dhe të gjitha rastet tjera të dhunës duhet të merren më seriozisht dhe të trajtohen me më shumë prioritet nga këto institucione. Sipas raportit, në gjykatën e Kosovës gjatë periudhës 2019 deri në 2021 janë ngritur 77 akt akuza të reja për rastet e përdhunimeve, një shtypër kjo ul në krahasim me lëndët. Raporti i misionit të Euleksit u bën thirrje gjykatave që të sigurojnë gjykim të shpejtë, por edhe të drejtë të këtyre rasteve. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.